Boksieri i klubit të Vllaznis, Arjon Kajoshi, dyshohet se ishte shënjestra e atentatit të ndodhur këtë të shtunë në lagjen Partizani në Shkodër. Ngjarja u regjistrua në mesditë, ndërsa u qëllua me 4 plumba në drejtim të automjetit tip Range Rover që ishte në lëvizje. Brenda në makinë, mendohet të kenë qenë edhe disa persona të tjerë, ndërsa fatmirësisht asnjëri prej tyre nuk mbeti i lënduar. Automjeti që udhëtonte Arjon Kajoshi është në pronësi të babait të tij, Sokol Kajoshi. Grupet e policisë që shkuan në vend ngjarje ngritën postbloqe në hyrje dalje të qytetit me qëllim dalimin e autorëve. Dyshohet se ky atentat mund të ketë lidhje me një ngjarje të ndodhur në muajin qershor të këtij viti, ku një 62 vjeçar u rrah nga 5 persona, të cilët janë shpallur në kërkim, mes të cilëve është edhe emri i Arlind Kajoshit, djali i Sokol Kajoshit. Ndërkohë, burime nga policia bëjnë të ditur se është bërë i mundur edhe identifikimi i autorit të dështënave me armë ndaj Arjon Kajoshit. Bëhet fjalë për shtetasin Alban Bruçi, të cilit i është bërë një atentat 2 vite më parë, por që mundi t'i shpëtojë. Po ashtu, ai është djali i Vladimir Bruçit, 62 vjeçari që u dhënua pak muaj më parë pas një sherri për një vend parkimi. Sa kaq, Arjon Kajoshi, që dyshohet se ishte shënjestra e atentatit të së shtunës, është boksieri i ekipit të Vllaznisë së Shkodrës dhe i shpallur kampion në vitin 2021 në një finale të shoqëruar me incidente për leshje fizike mes dy ekipeve dhe grupeve, si dhe me akuza e polemika të ndërsjella. Atentati ndaj Kajoshit ishte ngjarja kriminale e radhës regjistruar në autoritetet vendore. Kujtojmë se 2 javë më parë u ekzekutua në një atentat të mirëorganizuar shtetasi Elis Roshkodoli. Ky i fundit u qëllua për vdekje me 14 plumba, ndërsa po konsumonte një kafe me miqtë e tij në një lokal të qytetit. Edhe Roshkodoli ishte person me precedente më parshëm penal dhe pista e hetimeve për vrasjen e tij është ajo e hakmarrjes.